produkt i këtu është një mask e cila mbahet 10 minuta dhe shpërlat në pas mujtë ngrot, eksfolion fytyrën, pra të gjithë lëkurën e vdekur dhe poret, i pastron, dhe është tjera parë që përdorë këtë produktit, por ka review të mira, dhe përdora dhe laresin, fytyra u ndjej mirë, por akoma nuk mund të jap një review të plot, pasi është vetëm një herë që përdorë. Tani që kanë kaluar 10 minuta, do të pastroj fytyrën, dhe pas do të thaj me këto pambuk shumë. Dhe të vendosë edhe kremin hidratues, që duke të lukuar për pas pastrimit dhe vendosë se kremin hidratues. Do të bëj make-upin dhe do shumë si të duket make-upi. Kjo është edhe lëkura ime, pasi bëra edhe skincare-in dhe bëra edhe një make-up shumë të lejt.